Content marketingu ose marketingu I përmbajtjes është forma e marketingut më produktive sot për sot në botë. Por që ta shpjegoj më qartë se çfarë është marketingu I përmbajtjes ose content marketing si thuhet, do jap disa shembuj konkret. Para disa kohësh, para disa muajsh unë ju futa YouTube-it me qëllimin që ta përmirësoja edhe ta rrisja këtë kanal që ju po shikoni tani, I cili tashmë ka nisur një rritje konstante dhe gjatë kësaj kohe nisa të shikoja kanale të ndryshme YouTube-in se si të përmirësoja YouTube-in edhe rastisa ndër këto kërkime te kanali YouTube-it Nim, të cilin do ta vë poshtë edhe mund ta shikoni. Edhe ky personi tregonte se si mund të përmirësoje një kanal YouTube-in, tregonte se si mundet të më ndihmonte mua si YouTuber I ri që të përmirësoja kanalin tim të YouTube-it. Dhe gjatë kohës që ky fliste, tregoi për një produkt Tubuddy që ishte, I cili të ndihmonte si YouTuber të kontrolloje trafikun, të kontrolloje se çfarë bëhesh rreth rrotullave të tjera e tjera. Pra, unë në këtë moment nuk pash asnjë kompetitor ose konkurrencë tjetër të Tubuddy. Tani kuptova që ka shumë të tjerë si ai, por më njëherë yra bëra subscription e mora këtë produkt. Dhe madje u ndjeva mirë ndaj Nikut që ma sugjeroi këtë. Pra, në asnjë moment unë nuk e kuptova ose nuk e vura rëndësi që kjo ishte një formë marketingu të cilën Niku ma bëri mua për të shitur atë produkt. Por unë vazhdova edhe I besova Nikut edhe vazhdova edhe I besova kontentin që ai kishte dhe e mora produktin që ai donte duke u ndjerë mirë në të gjitha aspektet. Pra kjo është forma edhe fuqia e content marketingut. Por jap një shembull tjetër. Para disa javësh, Alberti, projekt menaxheri I Bukinistit, një prej platformave që unë menaxhoj, bëri një artikull 10 librat më të shitur të 2020-s. Unë e pash këtë artikullin edhe u bëra kurioz, edhe nisa e lexova dhe aty vura një titull që nuk e kisha, por më pëlqente ishte blija dhe me një herë e bleva. Pra, unë u përpoqa që të ndjek një content, contenti më pëlqeu dhe unë pasaj bleva një produkt konkret. Kjo është fuqia e contentit. Pra, me pak fjalë, content marketing është përdorimi I contentit për të promovuar biznesin tuaj. Përdorimi I çdo lloji contenti, që nga video, blogu, infographics, postimet në rrjetet sociale e të tjera e të tjera. Pra, përdorimi I përmbajtjes I contentit për të promovuar biznesin tuaj. Tani, përderisa unë them që kjo është forma më e mirë e contentit, pse këtë nuk e bëjnë bizneset? Pse këtë nuk e bëjnë të gjithë? Ka një gjë që është shumë specifike në këtë aspekt. Ky lloj marketingu është I ngadalt në return on investment ose në kthimin e investimit. Është I ngadalt dhe është I vështirë sepse kërkon impenjim dhe kërkon pak sakrifica dhe vëmendje. Dhe shumica e bizneseve nuk janë të mësuara. Për shembull, poshtë në përshkrim un kam vënë një PDF, një material në të cilin kam përgatitur për disa javë, kam shkruar për menaxhimin e rrjeteve sociale pa pagesë, se si të përmirësohemi dhe të bëhemi ekspert. Kjo është një formë marketingu, sepse unë parimisht kam përgatitur këtë material dhe kam pritshmërinë që të marr adresa e-mailit të njerëzve që kanë interes për marketingun digital, me qëllim që ti promovoj këtë kanal YouTube-i apo ti promovoj edhe kurse të ndryshme të marketingut digital që bëjmë. Tani, ajo kontenti mua më ka dashur më shumë se 2 javë për ta bërë. Dhe kur e mendojnë që shkarkon një njeri në javë apo në ditë apo çrëndsi ka se sa është, duket sikur është jo produktiv. Por ndërkohë, ajo që nuk kuptojnë njerëzit është që ky materiali mund të shkarkojë dhe mund të mbledhë adresa e-maili për disa vite rresht. Dhe nëse neve e marrim return on investment dhe ose më saktë shumica e bizneseve duan që ta kenë return on investment brenda 3 muajve, me njëherë thonë, "Ore, pse do lodhem unë të bëj tërë këtë material marketingu për t'ia dhënë falas njerëzve për të marrë ndonjë adresë e-maili edhe për çfarë? Çfarë kuptimi ka kjo? Edhe kështu nuk e bëjnë. Ose pse duhet të mbaj unë një kanal YouTube-i, siç po bëjmë tani me Aladinin, I cili ka pak rritje konstante në ditë, kur unë mundet të promovoj ose të pagua një agjensi marketingu, të bëj një reklamë edhe të shpërndaj në përmedia të ndryshme. Sepse, kjo do kohë, por mbas disa kohësh, atëherë nisën edhe jepet impakti që kontenti marketingu të jep për bizneset.
Por kjo e bën shumë të fuqishëm sepse nëse do të marrim rastin e PDF-s ose rastin e kanalit të YouTube-it të Aladinit, apo rastin e çdo lloj kontenti tjetër, do të shikojmë se me kohën kthimi në investimin që është bërë është jashtëzakonisht shumë I madh sesa investimi ose sesa çdo lloj investimi tjetër që do të bënim në afat shkurtër. Dhe përveç asaj, ne afrohemi te konsumatori me një shansje shumë pozitive dhe të pranueshme për ta, sepse ne afrohemi te konsumatori që ka interes, pra un po ja jap atë PDF-n njerëzve që duan të mësojnë për rrjetet sociale dhe un ju jap vlerë atyre pa ju shitur asgjë. Pra në këmbim un nuk ju kërkoj asgjë përveç adresës së si emailit për ta shkarkuar atë PDF-n, por ata marrin një vlerë dhe nëse kontenti që un kam ju pëlqen, atëherë ata janë të gatshëm të më dëgjojnë mua edhe për gjëra të tjera. Nëse nuk ju pëlqen, ata nuk janë të gatshëm. Por parimisht ata nuk kanë humbur asgjë. Kurse një reklamë në radio, në televizor, kudo tjetër, është si e imponuar dhe e bën konsumatorin të ketë ca filtra mbrojtës, gjë që nuk ndodh në marketingun e kontentit. Tani, përderisa është kaq I mirë dhe përderisa është kaq produktiv, pse kjo nuk ka ekzistuar gjithmonë? Pse tani ka nisur të jetë shumë I fuqishëm dhe shumë I fortë? Tani është sepse forca e internetit I ka bërë të gjithë njerëzit që të kenë mundësinë të bëjnë content. Pra, nëse më përpara ekskluziviteti I kontentit ishte për gazetat, ishte për televizionet, ishte për profesionistët e kësaj fushe, sot interneti ju ka dhënë mundësinë të gjithëve që të ndërtojnë kontentin e tyre dhe pikërisht për këtë e kam bërë kanalin e Sipermarresit, këtë që po flisni, sepse doja që të ndaja kontentin që unë mendoja të arsyeshme për shqiptarët, jo të prisja mediat që të nisin edhe të jepnin kontentin që ata donin, edhe jo të shpresoja në mediat tradicionale që të më vinin edhe të më njihnin mua si ekspert I marketingut digital apo ekspert I sipërmarrjes, edhe të më pyesin apo unë të përfshihesha në debatet apo në informacionet që njerëzit do të merrnin. Por kjo e bën e shumë të fuqishëm sepse aktualisht çdo biznes mund të nisë të ndërtojë kontentin e tij. Dhe nëse kontenti është cilësor, ku konsumatori realisht e pëlqen, realisht I duket diçka interesante, atëhere ky biznes lidhet me konsumatorin në një formë që nuk është lidhur ndonjëherë. Deri tani, sërish kontenti ka qenë shumë I rëndësishëm, por po ta shikoni për shembull, vendi më I shtrenjtë për të reklamuar një biznes është portokallia. Dhe portokallia sot për sot është kontent. Është kontent I cili prodhohet nga top channel-i dhe bizneset përpiqet që të futen në mes të këtij kontenti që të marrin vëmendjen e audiencës që shikon këtë kontent. E njëjta gjë është zona e lirë, e njëjta gjë është emisioni lajmeve apo çdo lloj kontenti tjetër që bizneset përpiqet të futen në mes. Radioja është sërish kontent dhe bizneset përpiqet që në mes të muzikës, në mes të saj kontenti të marrin audiencën e tyre. Dhe sot e gjithë loja po ndryshon me ritme shumë të shpejta, sepse, siç thash, biznesi ka mundësinë të ndërtoj vetë kontentin e vetë. Dhe në këtë moment, gjërat bëhen shumë të jashtëzakonshme. Siç ju tregova rastin e nickname për TubeBuddy, kjo është e gjithanshme. Robin Sharma është një tjetër autor të cilin mua më ka lejuar që të blej një produktin e ti, vetëm duke patur kontent. Ose, rasti tipik në Shqipëri, Lira Gjika, është një personazh pediatre e cila flet jashtëzakonisht shumë për mënyrën e rritjes së fëmijëve dhe më bëri mua që ta çoj gocën tek kopshi I Lira Gjikës, vetëm nëpërmjet kontentit që ajo përdorte dhe ndante me audiencën e saj. Prandaj them që tani ka marrë një fuqi të jashtëzakonshme kontenti përmbajtjes. Por si mundet që të bëjmë këtë kontent të përmbajtjes ose këtë marketing kontenti të mirë? Si mundet ta bëjmë cilësor? Është shumë e rëndësishme që nëse kemi strategjinë e dur dhe përkushtimin afat gjatë, ne mund të kemi sukses në këtë gjë. Edhe kanali YouTube-it është e njëjta gjë, kërkon strategjinë e dur dhe një përkushtim afatgjatë. Nuk mund të bësh dot një kanal YouTube-i I cili është content marketing në detaj, siç është blogu apo edhe gjërat e tjera, nuk mund ta bësh dot pa strategji dhe pa një përkushtim afatgjatë. Tani, nëse kemi një përkushtim afatgjatë, strategjia është e tillë. E para është të njihni audiencën
dhe të njihni produktin tuaj çfarë ju doni të jepni. Në rastin e kontentit është shumë e rëndësishme që ju të ofroni kontentin tek biznesi juaj apo tek ju si individ, që juve pëlqeni, që ju jeni ekspertë dhe që ju dini të flisni. Për shembull, ka shumë njerëz, ka disa furnitorë të mi që shesin lodra dhe din t'i shpjegojnë lodrat në një mënyrë të jashtëzakonshme. Ju kërkoj në mënyrë të insistuar që ore këtë gjë që dini ju, që ma thoni mua, pse mos ja themi audiencës dhe nuk e bëjnë. Megjithatë, po ta bëjnë ata, ata e din shumë mirë këtë kompetencë të tyre, e kanë shumë mirë këtë ekspertizë dhe mund të t'ja përcjellin klientit në një mënyrë shumë interesante sepse edhe klientin e njohin. Ata din çfarë produktesh blej dhe din për kë e shesin dhe din pse e shesin. Kjo i bën ata jashtëzakonisht të suksesshëm nëse do nisin një sipërmarrje kontenti. Por, duke qenë se janë të mësuar me returnin e shpejtë, shumica e investitorëve, shumica e biznesmenëve sot në Shqipëri, po jo vetëm në Shqipëri, edhe në gjithë botën, nuk e ndërmarrin këtë iniciativë, sepse pavarësisht se ti duhet të jesh ekspert, ti duhet të vazhdosh edhe të punosh për një kohë afatgjatë. Megjithatë, ti rikthehemi te strategjia e kontentit. E dyta është që të bëni kontent cilësor. Bota sot nuk ka nevojë për kontent. Në aktualisht në një ditë postohen mbi 2.5 milion blogje, pra artikuj në blogje. Në një minutë uploadohen në YouTube 500 orë video. Në një minutë ka mbi 300.000 story në Instagram. Në një minutë ka mbi 127.000 fotot postuara në Facebook. Pra bota nuk ka nevojë për kontent, nuk ka nevojë për numra, por ka nevojë për cilësi. Kështu që cilësia është kritike. Nëse do të bëni një kontent, që nga postimi në Facebook, tek artikulli, tek një video, përpiquni që të jeni cilësor. Nëse jeni cilësor, do të keni vëmendjen e audiencës. Nëse nuk jeni cilësor, nuk do ketë asnjë vlerë. Edhe kjo është pikërisht edhe një nga ato gjërat që e bën të vështirë kontent marketingun, sepse që të bësh një kontent cilësor, njerëzit ose bizneset duhet të ulumtojnë pak, duhet të përgatiten pak. Pra, që unë të ndërtoja këtë video, mua më është dashur 30 minuta hulumtim, pavarësisht se kam 9 vite eksperiencë në marketingun digital dhe në marketingun e kontentit. Më duhej 30 minuta që të qartësoja dhe të strukturoja mendimin që ju ta kuptoni më mirë gjithë videon. E njëjta që do të ndodhë për një postim në Facebook, nëse do të bëni një postim në Facebook, do duhet që ta mendoni mirë çfarë vlere do jepni audiencës dhe të bëni një postim interesant. Jo si shumica e postimeve, oferta e madhe erdhi iku edhe ja ky postimi ja sa e bukur. Pra, e dyta është që të bëni një kontent cilësor. Njerëzit nuk kanë nevojë për sasi, kanë nevojë për cilësi. E treta është që ju të fusni call to action gjatë gjithë kohës që keni kontentin. Pra, në çdo pjesë të kontentit, duhet keni një call to action. Pra, duhet keni një kërkesë për veprim që do t'i bëni audiencës. Po ta keni parë gjatë kësaj videoje, unë ju kam thënë disa herë me ato jingle-at që quhet subscribe te ky kanali, sepse për mua ka interes që të ndërlidhemi së bashku dhe ka interes që të rritet audienca e këtij kanali, që gjërat që unë do them në të ardhmen të kenë më shumë impakt edhe të kenë më shumë vlerë. Ky është call to action-i që unë kam kryesisht për të kanal, por gjithashtu në description do të shikoni edhe shumë call to action-a të tjerë. Kjo nuk është e negative për konsumatorin. Kjo është një vlerë për konsumatorin në content marketing. Nëse unë do ju thosha ju me një reklamë në YouTube apo kudo tjetër, bëni subscribe te ky kanal, ju do ishit jashtëzakonisht shumë skeptik, edhe nuk do ta vlerësonit as pak këtë gjë që unë do t'ju kërkoja, kurse në këtë moment ju thoni, "Oh, sa mirë që më kujtove, dalti bë subscribe se do ta shikoj." Sepse neve po kemi një ndërlidhje nëpërmjet këtij kontenti. E njëjta gjë vlen tek Aladini. Për shembull, ne kemi nisur të ndërtojmë disa video, mund ta shikoni te kanali, kemi bërë një emision, një introvert bën shopping online. Vetëm që ti tregoj njerëzve se çfarë mendimesh ka dikush kur blen online dhe ti tregojmë se çfarë testesh ai bën. Edhe bën teste reale me produktet, ku shumicën ai i shan sepse nuk i pëlqejnë. Por është reale dhe ne këtë kemi dashur të bëjmë dhe ne këtë kemi dashur të japim audiencës. Dhe ky lloj marketingu është shumë produktiv ndaj audiencës tonë tek Aladini, sepse realisht njerëzit e vlerësojnë vetë nëse do t'i pëlqejë apo jo, nëse është e dur apo jo. Dhe nëse është e dur, ata janë të gatshëm të blejnë produktet apo të na besojnë si kompani. Kjo është
komplet koncepti I marketingut digital, por në qëse ju nuk fusni call to action gjatë këti kontenti, ajo do e mbas vlerën. Pra do e mbas sensin e një kontenti. Sigurisht mund të ketë shumë attraction, por nuk do jetë në përputhje me biznesin tuaj. Pra nuk do ketë asnjë vlerë për biznesin tuaj. Do jetë vetëm një kontent cilësor I shtuar në treg. Nuk do ketë një vlerë për biznesin tuaj dhe ju po investoni për biznesin tuaj, po investoni për të marrë audiencë. Kështu që call to action-i duhet të jetë gjithkohës konstant tek çdo formë e marketingut të përmbajtjes. Edhe e katërta është që ju duhet të promovoni kontentin tuaj. Pra nuk do të thotë që ju e bëni një kontent cilësor, edhe tani bota do bëj namin me kontentin tuaj. Sigurisht, nëse jeni shumë të vëmendshëm ndaj SEO-s, ndaj search engine optimization, Google-i do ja ushfaq shumë njerëzve kontentin tuaj, por nëse ju nuk jeni të vëmendshëm ndaj asaj, edhe ajo është një formë promocioni gjithashtu, ju duhet të promovoni kontentin tuaj, ju duhet ja u tregoni njerëzve sa më shumë të jetë e mundshme, sepse sa më shumë njerëz ta shikojnë kontentin tuaj, aq më shumë njerëz kanë mundësinë të ndërlidhen, por njerëzit nuk do shikojnë thjesht se kontenti juaj ekziston. A këto janë 4 format që ju do të bëni një strategji të suksesshme të marketingut të kontentit. Tani, postimet në rrjetet sociale janë një nga format më të përdorura tani dhe nëse ne duam të bëjmë postime të rëndësishme, duhet të shikojmë se çfarë ka, pra si mund të ta zbërthejmë strategjinë tek një postim I rrjeteve sociale. Tani, si mund ta konkretizojmë këtë strategji në tre tipe të ndryshme kontenti që janë edhe më të rëndësishme sot për sot në treg. E para është rrjetet sociale që janë edhe më të përdorura, po jo më të fuqishme në aspektin e content marketingut. Për ta zbërthyer këtë strategji në rrjetet sociale, ju e para duhet të njihni audiencën, duhet të njihni postimet e tjera, të shikoni se çfarë janë, se si kanë reaguar njerëzit ndaj postimeve të tjera. Dhe duke njohur se si kanë reaguar ndaj postimeve të tjera, ju duhet të njihni se si ata I perceptojnë postimet që ju keni në faqe. Dhe më pas, ju do njihni produktet edhe çfarë juve ofroni ndaj këtyre konsumatorve. Duke njohur këto të dyja, ju nisni edhe mendoni se çfarë mund bëni një kontent tjetër, një postim tjetër që është akoma më produktiv për audiencën tuaj. E gjitha është këtu. Nëse ju vazhdoni ta bëni këtë gjë, ta analizoni dhe të përpiqeni ta shpjegoni më mirë atë që ju ofroni për audiencën, ju do nisni edhe do përmirësoheni gradualisht derisa të bëheni ekspert në atë që do të ofroni. Por duhet të kuptoni që duhet të jepni cilësi kontentit. Pra, duke kuptuar audiencën, ju duhet nisni të shpjegoni çfarë ata kanë më shumë nevojë të kuptojnë në një postim në rrjetet sociale. Pjesa tjetër e kontentit është blogu. E njëjta gjë me blogun vlen, por në blog duhet japim shumë më shumë vëmendje konceptit të keywordeve, të fjalëve kyçe, sepse janë fjalët kyçe që e bëjnë një blog kryesisht të klikuar dhe kryesisht blogjet klikohen nga Google-i. Por nëse nuk duam të varemi vetëm nga Google-i, atëherë duhet të nisim edhe të shikojmë titullin, thumbnail-in dhe gjithatë përmbledhjen që I bëhet një artikulli në blog në pak fjalë e cila e bën audiencën të tërheqë vëmendjen ndaj atij blogu dhe ta klikojë dhe ta lexojë. Nëse ato nuk bëhen suksesshme, nuk do ketë vizita dhe blogu do ngelet pothuajse I papërfillshëm. Dhe tjetra është YouTube-i. Sërish YouTube-i ka të njëjtat gjëra si blogu, por kam video të tjera se si mund të bëjmë YouTube-in më mirë këtu më sipër. Por ajo që vlen shumë në YouTube është që të nisni të strukturoni mendimet, sepse do bëhet shumë e komplikuar që ju të ofroni gjitha ato gjëra përpara një kamere në mënyrën e dur kur audiencën nuk e keni përballë jush, që ju bën pyetje apo ju ndalon kur ju nuk e kupton etjera etjera. Kështu që këto janë pikat kyçe në tre format më të rëndësishme të content marketingut për të implementuar strategjinë e content marketingut, të cilën ju duhet ta shikoni dhe ta implementoni në bazë të produktit, klientit dhe asaj specifike që do ketë biznesi me të cilin do merreni. Shpresoj që të kemi qenë I qartë, mos harroni të bëni subscribe dhe shihemi në videot e tjera.